Enes ibn Malik radiallahu anhu transmeton se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush i kërkon Allahut 3 herë xhenetin, xheneti thot: o Allah, fute atë në xhenet. Kush i kërkon Allahut 3 herë ta largojë nga zjarri, zjarri thot: o Allah, largoj atë nga zjarri. Saktësoj Sheikh Albani në Sahih al-Jamia: realizoj, dija është dritë.